بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نمبرسين الله عز وجل فلاسم دي سافيال رث فليرس س لزيمت إذ كبتيمت سورة الفاتحة إذ شربليمت تماث شكا لزيمي ذا بركشتيمي إي muslimanit me surën El-Fatiha. Ta njëherë në jetën tonë të përditshme, ndodh që ne kemi mirësi të pa numërta për rreth nesh. Mirë po, me qenë se jemi ambientu me ta, shpesh ja harrojmë vlerën, edhe shpesh në ushtë dhe nuk e falenderojmë Allahun Azza wa Jell sa duhet për këto mirësime cilat në ka begatu. Fjala bie, në kur ka kenë herë e fundi që ti je lutë dhe ke thanë me zemër, Allahume lekel hamd për mirësine mendjes. Se me një është diçka shumë e madhe. Nga pozita e këti që flet, edhe në një vend si ky, për i ku flasin hoxhallarët, flet një njëri me mendje në regull. Mirë po në të njëjtin vend, mund të hypë edhe një person që nuk e ka mendjen, ose është i sëmurë nga mendja, edhe mund të nxjerrë fjalë me të cilat edhe mund të lëndojë besimtarët. Fjalë pa kuptim, fjalë boshe, fjalë noshta edhe kundër fesë, edhe kundër besimit. Tamam? Vëmendja është diçka shumë e madhe. Është mirësia më e madhe me të cilën Allahu subhanahu wa taala e sjell njeriu në këtë botë. Po të mos jetë mendja, asnjë prej këtyre obligimeve nuk do të kishte vlerë. Prandaj ka një rregull të artë në librat e shkencave islame që thotë se kur Allahu i merr njerëzit atë që i ka dhuruar natyrshëm, pra mendjen, e zhvesh nga përgjegjësia ndaj obligimeve. Mendja, i vjen më thanë për çdo ditë, më thanë, në dhjetra herë, Allahumma lekel hamd, që më ke dhënë mendjen. Allahumma lekel hamd, më ruaj mendjen. Allahumma lekel hamd. Më ruaj kujtesën, më forco memorien. Allah më bënë prej hafizve të Kur'anit. Allah më bënë prej tyne që mësojnë dhe veprojnë me dijen e tyne. Menja, po shikimi, po nëgjimi, po zemra, po pa fund. Sa që Allah subhanahu wa ta'ala në thot në Kur'anin familart, wa in ta'uddu ni'mat Allahi, la tuhsuha. Dhe dhe një edhe po ti numroni mirësit e pa numërta me cilat Allah subhanahu wa ta'ala ju ka begatu, ju nuk do të arrini me e përkufizu numrin e këtyre mirësive. La tuhsuha, nuk i përllogaritni dot. Shpesh herë në jetën tonë kemi mirësi të panumërta me të cilat na ka begatuar Allahu Azza wa Jell dhe ne harrojmë e falenderu Zotin për to. Ka mirësi me të cilat jemi rrethu dhe nuk ja dim vlerën edhe i kalojmë kështu në mënyrë neglizhente. Dhe një prej këtyre mirësive dhe begative me të cilat Allahu Azza wa Jell e ka vequ pejgamberin ton alayhi salatu wasalam nga të gjithë pejgambert e mëpërparshëm. Dhe ka vequ ummetin islam nga të gjithë ummetet e mëpërparshme, as surja El-Fatiha. Do të thënë dikush, surja El-Fatiha, ky elhami që e këndojmë për çdo namaz, po elhami që e këndojmë për çdo namaz. A din ti vlerën e elhamit? A din ti vlerën e Fatihas? A din ti se çka ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe çfarë hadith është mrekullueshëm ka për Fatihan? E yani edhe të hedhim dritë rreth disa prej tyre me mbarsinë e Allahut Azza wa Jell. Transmeton Hazreti Ebu Hurajra radiallahu anhu në hadithin që e sjell në koleksionin e tij Imam Muslimi. E thot, kjo është hadith kudsi. E kam dëgjuar Resulullahun alayhi salatu wasalam që thoshte: Allahu i madhruar ka thënë. Tashti, ky ç'është? Ky është hadith kudsi. Është një gradë më lart se sa hadithi i pejgamberit, edhe një gradë më poshtë se sa Kurani vet. Hadithi kudsi ja fjalë shenjtë, ja fjalë Allahut, por jo në Kur'an. Çfarë ka thënë Zoti jon? Ka thënë: "Qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfain." E kam nda leximin ndërmjet mejet edhe robit tim për gjysmën. Pra bëhet fjalë për surën El-Fatiha. Thotë: po kur të thoi robi im, elhamdulillahi rabbil alamin, fjalin e parë vetëm,
falenderimi i takon Allahut, Zotit të botrave. Allahu thot, hamideni abdi, me falenderoj robi im. Dhe ti imagino, sa heshë ti e këton Fatihan, dhe sa heshë të thu, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, pashku të pjesa tjetër, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah Azza wa Jalla thot, me falenderoj robi im. Pas të i thot, dhe kur të thoj, Ar-Rahman, Ar-Rahim, mëshiruesi, mëshirbërësi, Allahu Azza wa Jalla thot, me lavdëroj mua robi im. Me lavdëroj mua robi im. Pastaj thot, Maliki Yawmid Din, posëduesi ditës së gjykimit, thot Allahu Azza wa Jalla, Majjadani abdi, pra me madhëroj mua robi im. Me falenderoj, me lavdëroj robi im, robi im. Me madhëroj robi im, thot, dhe kur të thoj besimtari në lexim, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pra vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Allahu Azza wa Jalla thot, "Hadha baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al." Kjo është ndërmjet me dhe robit tim, dhe robi im do të ketë atë çfarë kërkoi. Pra kur ti thuaj Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pra ty të adhurojmë, vetëm ty të adhurojmë, dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë, a çfarë ti kërkon prej Allahut Azza wa Jalla në atë moment, Allahu thot, edhe robi im do të ketë a çfarë ka kërku. Apo kërkon ndim? Apo kërkon ndim Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Allah Azza wa Jalla thot, a çfarë kërkon e ke. Imagjino? Pastaj thot, dhe kur të thoj, ihdina sirata al mustaqim, na udhëzo në udhën e drejtë, Allahu Azza wa Jalla thot, pra deri në fund të ajetit, ihdina sirata al mustaqim, sirata al ladhina an'amta alayhim, në udhën e atyre që i ke begatuar, ghayri al maghdubi alayhim, jo në rrugën atyre që i e zemëru me ta, wala al dallin, as në rrugën atyre që kanë devijuar, thot, qala hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. Kjo është e robit tim, edhe robi im do të ketë atë çfarë kërkoi. Tek e para ti merr atë çfarë kërkon ndihmë nga Allahu Azza wa Jall. Tek e dyta ti merr udhëzimin. Sepse ti duke i thënë Zotit tën ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim. Na udhëzon në rrugën e drejtë. Kjo është e para. E dyta, transmetohet nga Hazreti Abdullah ibn Abbasi, radiallahu anhuma, i cili ka thanë, tek sa Gjibrili aleyhi salam, por rinte i ullur me pejgamberin aleyhi salatu wa salam, u dëgjua një za i madh nga nalt. Edhe ti shive për fytyrë e paksa, pejgamberi duke ndajtë në një mezhlis me Hazreti Gjibrilin, edhe një za i madh që vjen nga nalt, nga qielli. Thot, a i e ngriti kokën nalt, edhe tha, kjo është një derë në qiell, është hapur sot, dhe nuk është hapur asë një herë ma për para. Allah, që është këtë derë në qiell që është hapë sot, edhe u ba një zhurë me madhe, dhe nuk është hapë kur ma për para, fa nezale min hu melek, nga ajo derë zbriti një melek, edhe tha, kush? Gjibrili alayhi salam. Tha, ky është një melek që ka zbritur në tokë, nuk ka zbritur asë një herë ma për para. A i na dha selam, edhe tha, tha pejgamberit alayhi salatu wa salam, e bëshir binurejni, si hariq për ty, dy drita të më dha, që të janë dhanë ty dhe nuk janë dhanë asë një pejgamberit tjetër për atëtë. O, shpërblim i veçantë për pejgamberin tonë alayhi salatu wassalam. E tha Fatihatul Kitab, pra surja El-Fatiha, edhe Khawatimu suratil Baqara, edhe ajetet e fundit të surës El-Baqara. Pra vetëm me e mendu të dashurit e mi, që Allah subhanahu wa ta'ala surën El-Fatiha në mënyrë të veçantë ja ka zbrit pejgamberin tonë alayhi salatu wassalam në një mënyrë të atillë që ka tërhek vëmendjen
në pranit të Gjibrilit a.s. Dhe ka thanë që sot ka zbrit një melek që nuk ka zbrit kur ma për para në këtë bot, dhe të ka sjedh një siharish nga Zotë jut, dy drita të mëdha që të janë dhanë Zotë një stane, dhe nuk janë dhanë as një pejgamberi ma për para. Kjo a du të me nëndzit me u përkushtu në i surës El Fatiha, edhe me u thellu në leximin e saj dhe kuptimet e saj, apo me elan kështu kalim, thimë thanë, e për një sure prej sureve, e për sure si kretë suret, jo, nuk është një sure si kretë suret, po ashtu dy ajetet e fundit të surës, El Beqara, për cilat pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë që kush e mbyll natën me leximin e tyne, ato të dyja i mjaftojnë, pra i mjaftojnë edhe si mburojnë nga Allahu Azza wa Jall, por edhe i mjaftojnë për çdo leximi e adhurim tjetër, masi ka kryer adhurimet e asaj dite dhe ka shku për të fjetë dhe për të pushu, për të bagati për një ditë që vjen, nëse Allah Azza wa Jall e ka shkru një gjatë të tillë. Shikoni, këto janë hadithe edhe tekste që na nxisin për me i dhanë vëmendjen tonë këtyre mirësive të Allahut Azza wa Jall. Ebu Sa'id ibn al-Mu'alla radiallahu anhu thot, po falesha një ditë në xhami. Në cilë xhami? Në cilë xhami? Xhamin e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe thot, fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Më thiri pejgamberi alayhi salatu wasalam. Edhe nuk ju përgjigja pejgamberit. Subhanallah. Ju përgjigja pejgamberit se sa po kisha hyrë për t'u falë. Pastaj sa kreva namazin, erdha tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Edhe i thash, ja Rasulullah, dhan urdhno. Inni kuntu usalli, un po falesha, dhe më tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, a nuk ka than Allahu i madhruar, istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum, përgjigjuni Allahu dhe dërguarit të tij kur t'ju thras, e un të thras, edhe ti nuk vjen, edhe e kaloi. Pasaj tha, la u'allimannaka, la u'allimannaka, kjo form të shprehurit në gjuhën arabe do thot, pa tjetër që unë do të mësoj ty suraten hije a'zama suratin fil Kur'an, një sure që është ma e madhërishmja sure e Kur'anit, pa tjetër që do të mësoj nga e qortim në një shpërblim apo në një siharish ka shtë malë, kam e të mësu pa tjetër një sure që është ma e madhërishmja sure e Kur'anit, qable an takhruja min al masjid, para se ti të dalesh nga kjo xhami, dhe më thanë sot i tash para se me dalë. Thot pastaj me mori për dore dhe u falëm, dhe kur morëm të dilnim nga xhamia i thash, ja Rasulullah, o i dërguari Allahut, ti pak më parë më the se unë pa tjetër do të mësoj ty një sure që është ma e madhërishmja sure e Kur'anit. Tha alayhi salatu wasalam, elhamdulillahi rabbil alamin. Dhe në surë e Al-Fatiha, ma e mëllnushme surë e Kur'anit. Edhe tha, ato janë 7 ajete që përsëritën, edhe përsëritët vlera e tyne, siç edhe vlera e kretë Kur'anit të madhërueshëm, të cilin ma ka dhënë Zoti im. Pra e veqoj pejgamberi alayhi salatu wasalam surën Al-Fatiha nga kretë Kur'ani. Dhe më thanë, kjo është Kur'ani famlartë. Shikoni, kjo është Kur'ani famlartë. Sa është surë e Al-Fatiha? Sa e hapim? Sureja e parë, ja vetëm një kjo. Një këto 7 ajete të vogla. Një këto 7 ajete të vogla. Për ne mësoni përmendsh atë, mësoni a fëmijëve përmendsh. Përsëriteni sa më tepër, lexojeni sa më tepër. Dikush që ka një problem me shëndetin e tij, ka një shqetësim, ta lexojnë atë në një gotë me ujë 7 herë. Ta lexojnë në një gotë me ujë 7 herë dhe ta pinë atë me mbarsinë Allahu subhanahu wa taala, është shërim. Sure Al-Fatiha ka sirre të mëdha. Mos e lëni mas dorët. Shikoni, asnjë faqe nuk është. 7 ajete të vogla në tan këtë libër të mallnushëm. Ma e pakta, ma e pakta, gjithë secili prej nesh duhet me mësu Fatihan. Sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, "La salata liman lam yaqra bi Fatihati al-Kitab." Nuk ka namaz ai person i cili nuk e lexon surën Al-Fatiha. Ma e pakta Fatihan duhet me e ditë çdo musliman. Me e ditë përmendsh atë, por me e kuptu pasaj edhe me u thellu në kuptimet e saj.
edhe një hadith të fundit, edhe jo, ka një transmitim tjetër nga Hazreti Ebu Hurera, i cili thotë se pejgamberi alayhi salatu wasalam doli një ditë të takoi Ubej ibn Ka'bin, sahabiu në njoftun radiallahu anhu, dhe i tha: e tu hibbu e nu allime ke suraten, a ke dëshirë që unë të mësoj ty një sure? Shifti, nuk ka zbritur në Teurat, as ka zbritur në Injil, as ka zbritur në Zebur, dhe nuk ka zbritur në Furkan, pra në Kur'an si soj i Isaj. Sureja ma e veçante krejt shpalljeve hynore të historisë e njerëzimit, as në Teurat, as në Injil, as në Zebur, as në Kur'an para saj. I tha: po, o i dërguari Allahut. Sa kejfe të qara'u fi salat, çfarë lexon ti në namaz? I tha: lexoj Ummul Kur'anin, pra që quhet nana Kur'anit, esenca e Kur'anit. I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: walladhi nafsi bi yadihi, pasha atë që e ka shpirtin tim në dorën e tij. Ma enzel Allahu fi Taurat, nuk ka shpalur Allahu në Taurat, as në Injil, as në Zebur, as në Kur'anin familar, si soji i saj. Ato janë 7 ajete që përsëriten në vlera, siç Kur'ani i madhërisëm të cilin ma ka shpall Allahu. E, suri Al-Fatiha, o të dashtun, suri Al-Fatiha është nana Kur'anit, është esenca Kur'anit, është suri ama e malnushme në Kur'anin familart. Kujdes, mos më thuj dikush, suri ama e malnushme, po ajeti kursi është ajeti ma i malnushme. Ajeti kursi është ajeti ma i malnushme. Suri Al-Fatiha, suri ama e malnushme, që mos i ngatrojmë. Edhe për fund, hadithi, i transmituar nga Ibn Hibani dhe Imam Hakimi në librat të tyre, nga Hazreti Enesi radiallahu anhu, i cili thot: pejgamberi alayhi salatu wasalam po ecte një ditë dhe pa pritur ju afrua një person. Pra brin pejgamberit alayhi salatu wasalam erdhi një prej sahabëve. I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: ela ukhbiruka bi afdalil Quran, a ke dëshirë me të tregu gjën më të mirë të Kur'anit? I tha: pa tjetër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam lexoi: Alhamdulillahi rabbil alamin, surën Al-Fatiha. Surën Al-Fatiha. I lutemi Allahu subhanahu wa taala me na udhëzu drejt mirësive të Kur'anit famëlart, me e bë librin e tij pranverë për zemrat tona, me na udhëzu drejt kuptimeve të vërteta dhe reale të Kur'anit famëlart, për të jetuar me Kur'anin famëlart, për të punuar me Kur'anin famëlart, për t'ja mësu fëmijëve tonë Kur'anin familjar, dhe për të dëshmuar si matë për zgjedhurit e Allahut në mesin e robëve të tij, të cilët janë hafizët e Kur'anit, pra ata që angazhohen pambarimisht me Kur'anin familjar. Allahumma amin walhamdulillahi rabbil alamin.